Dhe ja kur i kthehem në studio për të vazhduar më tutje me materialet tona, të cilët i kemi përgatitur me shumë dashuri vetëm për juve. Tani do të transferohemi në CTC apo në teatrin e fëmijëve këtu në Shkup, ku mbrëmë është në baj faktikisht premiera e shfaqjes teatrale. Shfaqja që shkon mbrapsht. Një shfaqje e cila me të vërtetë në rrjetet sociale ka zgjuar shumë kuriozitet faktikisht dhe shumë bujë ka bë me fotografitë të cilat janë postuar të shumta dhe do të shkojmë dhe të ndjekim atmosferën e krijuar atje. Njerë shkurt në rajonin e policisë së zonës, ai erdi dhe... Inspektor, mi brëma. Komedia shfaqja që shkon mbrapsht nga Henry Shell, Jonathan Sayer dhe Henry Lewis u dha premier në Shkup në teatrin e fëmijëve. Dhe mos arroni mbyllni me çes të gjitha dyert e shtëpisë. Dhe... Bëni gati këtë dhomë! Se këtu do i marrë një intervjis njerëzit pastaj. Çmendoni për shkakun e vdekjes, inspektor. Mund t'jenë disa gjëra. A thua për kinë si dyshon të këne? A i ma tufi plaka shë bëhet fjallë. O, oh, Cecil, zjarë i dashuris më mund të harroj vetën, Cecil. Oh. Harro da blu për e shëllime me t'inspektori. Pash sotin. E ti si është mund asesin? Mua nuk po përgjen as fakt që ti po mundoj të jesh ksetra si me motre pikërisht në natën e vdekjes të të fejuarit të saj. Atëherë ju duhet të kujdesi di fakt. Miriam. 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 Atëherë nuk kam kohë tani për të. Dhe në qëfëse më lioni, unë po marrë blokën e shënimeve të inspektorit. Ndërprerje të mos huara! Unë të të shyre, Florence, ti më përqë të zemra të më rafa është fort, sa të më përqasë nga të hërorin. Së të tu më përnë të ndërroj, Cecil. Pus më, se nuk të rojtë atë më, asë një qasë më shumë. Por unë nuk do thema si fjallë për examinuar trupin me këtës. Si mund të bëjmë njëri ju këtë, inspektor? Që të thonë një, se është e kulli mund, më do një të ishtë një kamëndja. Në fakt, unë sa po të kemë bërruar examinimin e trupit, këtu pastaj do flasë individualisht me se cilin nga... Se cilin nga ju, pastaj sigurisht, ju të gjeni një... Regjizori i shfaqjes Agon Miftari thotë se bashkëpunimi me teatrin shqiptar bëri të mundur që pas një mungese të gjatë të vi një komedi në repertorin e teatrit, si dhe na tregon gjësitë e tij kur shfaqja po luajte. Na tregoj pak si shkoj shfaqja për ty, i zoti punës, dhe a shkoj gjithka si që kishtë planifikuar, si që ishte në skenar loja aktorve gjitha? Kryesisht po, dihet, nata e premierës për aktorët është vërtet e të mershme, ka ethe që s'mund përshkruhen, natyrisht që kjo pak e bën më të vështirë, por besoj që sonte, pasi aktorëve që kanë largu, si me thonat, stresin më të madhë, prej nesër aktorët edhe do t'jenë më të shlirë, dhe kjo shfaqe sa më shumë tjepet, sa më shpesh luhet, aq më loja do të ngjitet, si me thonat, do të vje shfaqe, do t'a fitoj ritmin e vetë. Për ndryshe mirë, isha pak e zi humbure, shihja nga kabina, dhe deri në gjusë të shfaqes nuk kam qesh fare, sepse isha me stresin, me idenë, mos diçka përshkon mrapsht nga kjo shfaqe që shkon totalisht mrapsht. Tani, deri në gjysën shfaqes nuk keni reaguar, po e pa që publiku reagoj dhe duart rogiti dhe qeshi dhe shihë këtë shfaqe? Merë i mirë, që është në fillim kur kemi bisedu me drejtorin, Adem Karagun, i cilisht po ashtu aktor në këtë shfaqe, dhe është propozuar ideja që të punohet një komedi, nga që dëgjova që një kod gjatë në repertorin e këti teatri nuk ka pas në një komedi të këtil si që është kjo,
merdi mirë edhe gjithashtu nga reagimet e njerëzve cilët punoni në projekt gjatë kohës, ishin si me thonë të entuziasmuar që po ju vjen një komedi në repertorin e këti teatri dhe merdi mirë kur i ndëgjova këto reagimet sonshme, unë besoj që prej nesër dhe gjdo të ejte kjo shfaqe, pasi gjdo të ejte do tjetë në repertorin e teatrit, të t'luet këtu në skenën e CTC-së. Shpresoj që publiku të vijë tash sepse tek e fundit kjo shfaqje është e bërë për publikun, nuk ka tendenca të thot shumë, ka tendencë që publikut gjatë 1 ore 10 minuta t'ia krijoj një kohë të lezeshme ku publiku mund t'i harroj hallet dhe brengat e përditshme. Tani, ne pyetëm edhe publikun pak a shumë dhe përshtypjet e tyre ishte se ishte një gjetje interesante në fakt dhe disa pjesë të shfaqjes ishin shumë interesante. Tani, na tregoni ju, çfar shkon mbrapsht me këtë shfaqje, se edhe titulli është goditës? Kjo që quhet, është një fenomen që quhet Actor's Nightmare, ose makthi aktorit. Dhe jo vetëm i aktorit, por njerëz që merren me teatr para premierave zakonisht kanë ëndra të këqija, kanë frika që diçka gjatë shfaqjes e cila po afrohet mund të shkoj keq. Një pjesë skenografisë të thehet, një rekuizit mungoj, një tekst, një batut të harrohet, e tjera, e tjera. Ka shumë frika të cilat na përcjellin ne gjatë karrierës sonë. Edhe e gjithë kjo komedi është ndërtuar mbi këtë ide, që gjërat me gjithë vullnetin e kësaj trupe gjysëm amatore për ta bërë shfaqen më të mirë ndonjëherë në historinë e kësaj trupe, kësaj shoqërie dramatike, shkojnë fatkeqësisht mbrapsht, që nga fillimi i shfaqjes deri në fund. Kështu që kjo pak a shumë është ideja edhe koncepti. Sa herë do të luhet këtu në Maqedoni, edhe a do të ketë plane për dalë jashtë shtetit, në qoftë edhe pjesëmarrje në për festivale? Shfaqja do të jetë në repertor çdo tetë, derisa të ketë publik. Dhe qysh tani kemi filluar biseda që këtë shfaqje bashkëpunimi me menaxhmentin e Teatrit Shqiptar Shkupit ta mundsojmë që ta udhtojë sidomos këto pjesë të trevat shqipfolëse Maqedoni, Kosovë, Shqipëri. Ku e di, ndoshta edhe më gjatë. Tani do dalim pak nga korniza e shfaqjes edhe ta bëjmë kështu margëtuese pak në lidhje me aktorët. Do të pyesja kush ka nervozuar më tepër dhe kush është ai që e ka mësuar tekstin më mirë dhe nuk e pas ndonjë problem, se tani shfaqjet këto i kanë gjitha besa. Po. Ndoshta vështirësia kryesore në fillim ka qenë ti bind aktorët që duhet luajnë keq. Kemi pas në herë në i moment kur kanë thonë aktorë, jo, kjo është shumë keq, nuk bën më bo, kaq keq. Edhe në momentin që jemi, si me thonë, jemi akordu në të njëjtë atë valë të një lloj loje amatoreske, si që patë edhe ju sonte, atëherë aktorët kanë fillu të ndjenë shumë komodë dhe shumë shlirë. U thëja shpesh që kjo është, ndoshta e vetë një shfaqje në karierën e tyre ku ata kanë mundësi të bëjnë gjëra të mrapshta, në gjëra që sigurisht që në shfaqje tjera nuk do t'i bënin asnjë. Do të thonë kushti ka qenë të luhet keq nga gjithë aktorët. Po, dhe besoj që këtë ja kanë arrit bashmir. Unë ju uroj shumë suksese në shfaqje tjera, në premiera, le ta themi, në radhë tjera kur do ta keni këtë shfaqje dhe uroj më të mirat. Ju faleminderit shumë. Faleminderit edhe nga ju që na ndjekni dhe na përcjellni dhe gjithashtu na promovoni. Shfaqja zhvillohet në shtëpinë e Havërshamëve, ku ndodhin vrasje të dyshimta, por në thelb kjo komedi ka të bëjë me frikërat e aktorit para një premiere. Në role kryesore luajnë aktorët Adem Karaga, Dritëro Ame dhe Vjolca Bekteshi Hamiti. Kjo e fundit u nda e kënaqur që publiku e priti mirë shfaqjen. Tani, ta sharëm për publiku, na e vratë ju të fejuarin do e ose jo? Jo, unë nuk e vrava. Nuk e vrava. Ja. Do le pastër në fund. Po, pastaj, po. Shfaqja u prit shumë mirë, publiku kishte duar trokitje që ishte në përbatuta tuaj, si u ndjet ju? Si ishte ajo ndjenja mbrenda pavarësisht rolit? Neve ajo na kënaq, se e thet na shkatrojnë, po kur i dëgjojmë duar trokitje, lirohemi pak. Në momentin që more që të dhanë lajmin që ti do të jesh te ky rol, si ishte ajo ndjenja në fillim? Si u ndjeve ti? Kisha kënaqësi me punu me regjisorin Agon Miftarin, edhe po e prita me kënaqësinë më të madhe. Procesi ishte i mrekullueshëm, s'kam çfarë flas.
është regjizori mrekullueshëm, ekip i mrekullueshëm. Lërat me krajet, për krajet jashtëzakonshme. Edhe publiku i nda i kënaqur nga kjo shfaqje, duke i cilësuar disa elemente të saj si gjetje interesante. Ok, ishte interesante, një koncept ndryshe për shfaqje që i mësuar të shuhim, ishte një shfaqje në shfaqje, faktikisht. Më në fond, në teatrin shqiptar, erdhi para publikut, para ardhasve, një komedi e situatave, një komedi cilën aktor e interpretoj në mënyrën më serioze dhe nga i seriositeti tyre që ishte del kjo çka doli dhe publiku e konsumoi e thithi ashtu çfarë në vërtetë edhe është shfaqje. I uroj kolegët, i uroj regjizorin i cili vërtet ka sjell një komedi, një shfaqje, një komedi situatësh, një shfaqje e cila i bën derë publikut, i bën derë teatrit shqiptar. Komedia shfaqja që shkon brapsh do jepet premiere edhe një herë në 16 mars, ndërsa reprizat do jepen çdo të njëjtë duke filluar nga data 23 mars në Teatrin e Fëmijëve.